Në 27 tetor të vitit të shkuar, Këshilli i Ministrave ka miratuar vendimin mbi shërbimin e sigurisë publike për 150 shkollat e arsimit parauniversitar në vend. Edhe pse kanë kaluar më shumë se 5 muaj që nga ky vendim, shkollat e përzjedhura në qytetin e Durrësit ende nuk janë pajisur me oficer sigurie që do të mbikëqyrnin nxënësit dhe personelin mësimor. Ndërkohë, shqetësimi i prindërve ditatitës shtohet pasi në shumë shkolla të qytetit, si ato të sistemit nëntëvjeçar dhe të mesëm, mungojnë dukshëm elementët e sigurisë. Prindër të ndryshëm, gjyshër të shumt, tregojnë për mikrofonin ton se sa të rrezikuar janë fëmijët e tyre nga fenomene të ndryshme, shtimi i masave si dhe rritja e sigurisë në mënyrë të menjëhershme, do të sillte edhe reduktim të rasteve problemore sipas këtyre të fundit. Po si nuk duhet të rritet siguria? Këta janë fëmijë, janë të vegjël, janë pambrojtur. Dhe pa tjetër që duhet rritur siguria. Si pas jush, nga çfarë fenomenesh rrezikohen nxënësit në ditët e sotme? Nga ta element pa edukat, që kërkojnë përfitojnë nga mosha e mitur, nga edukata e ullër, nga varfëria, nga tëra këto gjëra. Nuk është fare, ka i ditë, dhe. Për mua nuk është, me s'kam parë, me s'kam dëgjuar, nuk është fare. Të sot, me nga çfarë fenomenesh janë të rrezikuar nxënësit në për këto shkolla? Fenomene. Kryesisht drogën. Kryesisht. Pastaj morali e njëra tjetra. Ndërkohë që flitet për garantimin e një mjedisi të sigurt për nxënësit brenda në shkollë si dhe në territorin përreth saj, vlen të theksohet fakti se në shkollën nëntëvjeçare Hasan Koçi në zonën e Shkozetit në Durrës, për më shumë se 3 muaj, pati munges të murit rrethues, nga ku më shumë se 400 nxënës të kësaj shkolle rrezikoheshin çdo ditë. Siguria duhet, edhe nuk është aq e sigurt, ja, shive shkollën, deri dje kanë qenë pa morë, pa murë mbrojtës. Se kush i merë, se kush i bon, punë për ato të ligët është. Pas një kohë të gjatë, më në fund është ndërhyrë për ribërjen e murit rrethues, një element mjaft i rëndësishëm ky për sigurinë e vetë nxënësve.